Avokati Arjanit Hoxhi ka publikuar një reagim kundrejt shqetësime serioze lidhur me një rast të ndodhur në pikën kufitare Batrovci Bajokovo gjatë kalimit nga Serbia. Sipas denoncimit të një qytetari nga Kosova, të cilin Hoxhi thotë se e ka verifikuar si identitet, ai dhe familja e tij janë ndaluar për kontroll të detajuar nga policia, ku janë kontrolluar telefonat dhe janë hasur fotografi me flamurin shqiptare dhe të UÇK-s. Në reagim thuhet gjithashtu se qytetari është kërcënuar me arrestim dhe dërgim në paraburgim në Beograd, si dhe se i është kërkuar një shumë prej 2.000 eurosh për të shmangur ndalimin. Sipas të njëjtit rrëfim, kjo shumë është dhënë nga frika për cilë bota sot. Hoxhi thekson se ndonë se identiteti denoncuesit është verifikuar, pretendimet për mënyrën e verifikimit të ngjarjes nuk janë konfirmuar në mënyrë të pavarur, duke nënvizuar se nëse ato rezultojnë të sakta, bëhet fjalë për një rast shumë serioz që kërkon hetim. Ai ka bërë thirrje që çdo qytetar me përvojë të ngjashme të kontaktojë autoritetet kompetente dhe ambasadat përkatëse, në mënyrë që rastet të dokumentohen dhe të trajtohen ligjërisht. Në vim, shkrimi i plot. Kujdes ku kalone nëpër Serbi. Sonte më kontaktoi Iliri, një qytetar nga Kosova, identitetin e të cilit e kam konfirmuar dhe dokumentet e tij i kam në posedim. Sipas pretendimeve të tij, rreth orës 16:30 gjatë daljes nga Serbia në pikën kufitare Batrovci Bajokovo, ai dhe familja e tij janë ndaluar për kontroll. Iliri pretendon se janë dërguar në një garazh të madh brenda zonës kufitare ku ndodheshin së paku 5 policë. Sipas tij, aty kanë filluar kontrollin e familjes dhe të sendeve të tyre. Më tej ai pretendon se telefonat e familjes janë kontrolluar dhe se janë shikuar fotografit. Gjithnjë sipas tij, pasi në telefonat e fëmijëve janë gjetur disa fotografi me flamurin shqiptar dhe të UÇK-s, ai është kërcënuar se do të arrestohet. Më pas është kërcënuar se do të dërgohej në paraburgim në Beograd dhe se fëmijët e tij do të mbeteshin vetëm nëse nuk u jepte 2.000 euro. Sipas rrëfimit të tij nga frika, ua ka dhënë policëve 2.000 euro. Identitetin e Ilirit e kanë verifikuar, megjithatë pretendimet për mënyrën se si ka ndodhur ngjarja nuk kanë mundur të i verifikojë në mënyrë të pavarur. Nëse këto pretendime janë të sakta, bëhet fjalë për një ngjarje jashtëzakonisht serioze, ftoi çdo qytetar që pretendon se ka përjetuar trajtime të ngjashme gjatë kalimit nëpër Serbi të më kontaktojnë mua dhe stacionin e parë policor dhe ambasadën e Kosovës në vendin ku jetojnë. Nëse rezulton se ka raste të tjera me elemente të njëjtë, ato duhet të dokumentohen dhe të ndiqen përmes rrugëve ligjore, ka shkruar ai ndër të tjera.